policia e shtetit mund të ndodhët në momentet më të vështira që për krimi të saj. E gjitha ka të bëjmë e publikimin e mirave mesajëve që përmbajnë ato që duhet të ishin top sekrete për qështje që vendosin në pikpyetje, rendin dhe sigurin komptare. Mesajës sensitive janë publikuar nga hakerat e Homeland Justice për mes aplikacionit të telegramit dhe ndodhën sot të ekspozuara në syte miliona qytetarëve, përfshire dhe elementeve kriminala apo personave më të kërkuar të momentit. Përmbajtja tyre ka të bëjmë informacionet top sekrete që mund të qojnë në dekonspirimin më të madhë që mund të ketë persona që i shkonin drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit Gledis Nano. Ato konsisojnë në informacionin mbi atentatet të mundshme ndaj liderëve politik, persona shumë të kërkuar në për ngjarje të rënda kriminale dhe vendodhjen e tyre, por më rënda ka të bëjë me faktin e hapjes së një kapitullimi, sa i përket ruajtjes së anonimatit për informatorët sekret dhe burimeve të informacionit të policisë së shtetit. Rasti më i rënd ka të bëjë me zbulimin e një plani për të vrarë kryeministin e Kosovës Albin Kurti. Në vitin 2021, njësia kundër terrorizmit në Kosovë ka zbuluar një plan për eliminimin e Kurtit, ku pjesa e tij tisi si pas një informacionit të mbëritur me e-mail, drejtorit të policisë së shtetit Gledis Nano, ishte edhe një shtetas nga Shqipria i identifikuar si prek kodra. Në dokument theksohet sa i ka aftësi të mira në përdorimin e snajperit dhe dyshohet se ishte i përfshirë në disa vrasje në Kosovë dhe Maltëzi. Si pas policisë shqiptare, këj person është me precedent penal dhe është hetuar për vrasje me paramendim dhe mbajtje palet të armëve të gjahut. A ju shpalë në kërkim në vitin 2016, ndërsa pas kontrolëve në banes ju gjetën dy armë gjahut dhe 90 fishek. Në shtator të vitit të kaluar, u pezolua urdhër i kërkimit. Gjermit, ndërsa i konsiderohet si person me rezik shmëri të lartë. Si pas informacioneve të njësis kundër terrorizmit, objektivi i parë do të ishte Ismet Haja, ish antari i shërbimit informativ të Kosovës dhe i afer Mika Driveselit. Objektivi 2, Gjavit Haliti, antari i partijës demokratikët të Kosovës dhe ish deputet. Në informacionin shkëmbyrë, dyshohet se qëllimi i këtyre atentateve është destabilizimi i Kosovës. Një tjetër informacioni bërë publik nga hakerat flitet për një jetim të vitit 2017 me dyshimet se tre persona po përgadisi një sulm për të ekzekutuar në atë kohë ish kreun e partijës Demokratike Lulzim Basha. Personat të dyshuar për planin e ekzekutimit i identifikohen si Fatmir Gurgurovci, Arben Ymeri nga Kosova dhe Afrim Morina nga Macedonia e Veriut me dëtyr punonjës i policis. Nga të gjitha veprimet hetimore të kryera për këtë procedim nuk janë gjetur prova dhe fakte që të vërtëtojnë lidhjet midis personave të dyshuar si të të kenë kryer veprimet të cilat mund të realizonin kryerin e veprës penale. Një tjetër e-mail në adresën e ishtë numrit një të policisë shtetit Gledis Nano ka të bëj me personin më të kërkuar nga drecia shqiptare, Talo Qelen.